Të njëjtën pas dite në mjediset e salës sportive Fahrije Hoti ka nisur në Tiranë kampionati kombëtar i boksit për të rritur që do të zgjas deri të shtunën në mesditë. Në këtë kampionat marrin pjesë 44 sportistë që përfaqësojnë 11 ekipe nga e gjithë Shqipëria dhe që do të garojnë në 10 kategori pesha shtrupore. I pranishëm në qeljen e kësaj veprimtarie, presidenti i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar Viron Bezhani ka vlerësuar masivitetin dhe cilësinë e garës. Boksi nuk është më në ato vitet e amatorizmit, por ka arritur në një nivel të zakonshëm. Ju e shihni vetë nivelin që po zhvillohet në këtë aktivitet, me të vërtet një konkurencë mjaft e madhe. Do të mos harrojmë se këtu tashmë ka sportista cilësorë si Uldede dhe Zeneli, që tashmë po japin tonin edhe në arenën ndërkombëtare. Gara ka nisur me duelet çerekfinale për të vijuar të premten me gjysmëfinalet dhe të shtunën me finalet.